Do të filloj me një pyetje. Përse që nuk kemi lodhur nga pyetjet e mia. Por jam pyetje që na ndihmojnë edhe për të reflektuar, për të futur në mesazhin që ne do të shikojmë së bashku sot. Në fakt ju që jeni mbrapa, mund të uleni ka plot vende. Jeni më rehat, vetëm nëse keni problem se u zë gjumi. Kur je pa rehat, mos zër gjumi, kur je rehat, fle gjumi. Zgjedhja është e juaj, por vende ka të lira që se do të lëvizni. Çfarë do të thotë ti besosh Perëndisë? Pra dhe njerë, përpiquni mendoni për këtë pyetje. Çfarë do të thotë ti besosh Perëndisë? A do të thotë që thjesht besojmë që ekziston Perëndia? Apo do të thotë ti besojmë fjalës së tij dhe të veprojmë sipas saj? Në fakt, kjo ka qenë dhe mbetet çështja themelore e gjithë njerëzimit që nga fillimi i tij. Adami me Evën u përballën pikërisht me këtë zgjedhje. A do të besojnë çfarë thotë Perëndia dhe çfarë thotë Perëndia dhe do të veprojnë sipas fjalës së tij, apo do t'i besojnë fjalës së djallit dhe do të veprojnë sipas fjalës së djallit? Dhe siç tashmë kemi mësuar në librin e Zanafillës, Adami dhe Eva nuk i besuan fjalës së Perëndisë, nuk vepruan sipas fjalës së Perëndisë. Mosbesimi dhe mosbindja e tyre ndaj fakt fjalës së Perëndisë pati pasoja katastrofike, fatale, jo vetëm për Adamin dhe Evën, por për të gjithë racën njerëzore. Sepse Adami në fakt nuk po vepronte vetëm për veten e tij, por vepronte si kreu i racës njerëzore. Dhe si rezultat ne dimë që si rezultati i mosbindjes së Adamit, mëkati hyri në botë, hyri smundja, vuajtjet, vdekja, në mbar krijimin e Perëndisë, shkatruan krijimin e Perëndisë dhe pikërisht ajo çfarë ndeshën më një herë ishte vdekja shpirtërore dhe më pas vdekja fizike. Megjithëse Perëndia në drejtsinë e tij i dënoi Adamin dhe Evën dhe la që ato të bien në mëkat, pra të binte gjithë raca njerëzore, dënoi për mëkatin e tyre në fjalë të tjera. Perëndia përsëri në mëshirën dhe hirin e tij të madh, ai premtoi një shpëtimtar që do të vinte dhe që do të sillte shpëtimin përfundimtar. Por ndërkohë, tani pas rënjes së njeriu në mëkat dhe deri te ardhja e shpëtimtarit në botë, Perëndia i dha Adamit dhe Evës një mënyrë përsëri që ato mund të kthehen tek Perëndia, mund ta njihnin Perëndinë dhe të përjetonin bekimin e Perëndisë dhe kishin bashkësi me Perëndinë. Dhe ne dimë që Perëndia menjëherë u dha atyre mundësinë që përmes flijimit zënësues të kafshëve, pra që të shlyejë mëkatin në mënyrë të përkohshme, derisa Perëndia të sillte flijimin e tij të përsosur në botë, birin e tij. Perëndia mbani mend që flijoi kafshët e pafajshme për shlyerjen e mëkatit të Adamit dhe të Evës dhe i veshë ata siç thuhet me tunika dhe ishte një mënyrë për të treguar që ata kishin nevojë për drejtsinë e Perëndisë për shlyerjen e mëkatit të tyre dhe si e vetmja mënyrë që ata mund t'i afroheshin tani Perëndisë. Tani kjo do të ishte mënyra jo vetëm për Adamin dhe Evën, por për të gjithë racën njerëzore, madje edhe siç do të shikojmë ne, siç kemi parë tashmë, edhe për Abelin dhe Kainin, që ishin dy fëmijët e parë të pak në renditjen që ne kemi aty të Adamit dhe Evës. Kjo është mënyra se gjithë raca njerëzore deri në ardhjen e birit të tij do t'i afroheshin Perëndisë. Pra, me besim, çfarë që thon Perëndia, që ata mund bëheshin të drejtë përmes besimit në atë çfarë Perëndia ka siguruar dhe kjo ishte mënyra pra që mëkatarët do t'i afroheshin Perëndisë derisa biri i Perëndisë të vinte në botë. Dhe në Zanafilla 4, faktikisht që ne ndodhemi, unë ju ftoj të hapni librin e Zanafilla 4, pas çartit e Adamit dhe Evës, tham që u përballen përsëri me të njëjtën pyetje, me të njëjtën çështje. A do t'i besojnë ata fjalës Perëndisë, do të vinë tek Perëndia sipas Perëndisë, apo do të veprojnë sipas mënyrës së tyre? Edhe le të hapim Biblën te Zanafilla kapitulli 4. Ju keni marrë edhe fletat tuaja që i keni brenda buletinit, fletat për të mbajtur shënime.
janë pak a shumë të njëjta me herën e kaluar, përveç se kanë shtuar disa informacione të tjera që ndihmon juve për të kapur kontekstin e Zanafillës 4. Por herën e kaluar përpoqëm faktikisht të shikonim të gjithë vargjet, por nuk arritëm, dhe pam deri te vargu 9 dhe sot kthehemi për të rishikuar edhe një herë vargu 1 deri 9 dhe për të përfunduar vargjet 10 deri në 16. Por le të kthej pak mbrapsht te Zanafilla 4 ose më saktë një përmbledhje të shkurtër, çfarë përmban në thelb Zanafilla 4. Zanafilla 4 e keni edhe në fletën tuaj që ju keni marrë. Zanafilla 4 ka si temë kryesor Shtrirja e Mëkatit nga familja në shoqëri, pra në botë. Në qendër të historisë është Kaini, edhe megjithëse ne shikojmë edhe Abelin edhe Zotin si karaktere kryesore. Abeli dhe Kaini shërbejnë si thuash për ne si prototipe të dy llojeve të njerëzve në adhurimin e Zotit. Të dy vëllezërit paraqisin flenimit të tyre përpara Perëndisë. Perëndia tregon favor dhe është i kënaqur me Abelin dhe me ofertën e tij, flimin e tij, dhe nga ana tjetër na thuhet që Perëndia nuk ishte i kënaqur me Kainin dhe ofertën e tij. Dhe çfarë ndodh? Kaini u zemrua, Kaini hodhi poshtë këshillën e Zotit, vrau vëllain e tij, hiqej sikur nuk e dinte ku është vllai i tij dhe nuk merr asnjë lloj përgjegjësie as për atë çfarë kishte ndodhur, as për vllain e tij. Dhe pastaj shikojmë në fund fare që ai madje proteston për dënimin që i jep Perëndia. Në këtë histori na shfaqet pra rruga e besimit dhe rruga e mosbesimit. Dhe ne do të shikojmë pak më vonë te Juda 1:11, këtu na tregohet rruga e Kainit. Është rruga e mosbesimit që shfaqet në xhelozi për mënyrën se si Perëndia trajton të tjerët, pra të drejtët, edhe pra pikërisht këtë rrugë të mosbesimit që çon në veprime vrasëse, në mohimin e përgjegjësisë dhe të mospranuarit të dënimit që shkojmë në rastin e Kainit. Pra kjo histori na çfarë ndihmon? Ndihmon për të parë se si ecën Abeli me anë të besimit dhe shikojmë nga tjetër prototipin tjetër që është Kaini, modeli kryesor i njerëzve në cilën ecën në këtë botë, pra me anë të mosbesimit tek Perëndia. Por le të lutemi përpara se Perëndia do të na flasë tani përmes fjalës së tij. Le të lutemi së bashku. Ne kemi lexuar faktikisht Zanafillën herën e kaluar, nuk po e lexojmë përsëri, shpresoj që është familiarizuar për ju tashmë si histori. Le të lutemi. Padashur Qellor, ne falenderojmë këtë mëngjes, falenderojmë për këtë mundësi që na jep që privilegj të madh që ne të dëgjojmë fjalën tënde. Na jep vesh o Zot për të dëgjuar, për të pranuar, na fol përmes saj, na ndrysho, na mëson, na bind, na ndreq, na rrit, të jemi përkryer tërësisht, përkryer pajisur për çdo vepër të mirë. Në emrin e Krishtit të lutem. Amen. Mirë, një përpjekje për ta një përpjekje për të përmbledhur mesazhin në këtyre vargje është kjo. Përpiqem të reflektoni bashkë me mua. Është pak si fjali e gjatë dhe nuk duket sikur çfarë gjithë ajo. Bota tani tash më ka rënë në mëkat, apo jo? Në botë kush ka hyrë? Ka hyrë mëkati, ka hyrë vujtja, ka hyrë sëmundja, ka hyrë vdekja. A mund të përjetojmë bekimin e Perëndisë? A mund ta njohim Perëndin? Pra edhe në këtë gjendje. A mund që me hyrjen e Perëndisë përsëri të kthejmë mbrapsht gjithë atë çfarë ne kemi bërë, çfarë njerëzimi ka bërë? Dhe ky është thelbi në fakt i mesazhit. Megjithëse ne jetojmë në një botë të rënë, që jeton në mosbesim ndaj Perëndisë dhe mosbindje ndaj fjalës së tij, Perëndia është besnik, i durueshëm në realizimin e planit të tij shpëngimit, dhe ne mund të vazhdojmë të njohim ose përjetojmë bashkësinë tonë me të dhe të shërbejmë atij madje me besnikëri, me anë të besimit tek ai dhe bindjes ndaj fjalës së tij. Është e mundur pra përjetojmë bashkësinë me Perëndin, ndësimin dhe bekimin e tij. Edhe në një botë të rënë, Perëndia është Zot. Edhe mbi mëkatin, edhe mbi rënjen. Prandaj le të kemi besim te ai, te fjala e tij, ecëm me bindje te ai fjalës së tij. Dhe në vargjet 1 deri në 16 e kemi thënë tashmë, paraqet portretin e një njeriu pa besim, një njeriu në rebelim ndaj Perëndisë përmes 5 karakteristikave. Ju i keni në fletën tuaj, nuk do të ndalem, kështu që le të shikojmë të parën, duke filluar që
Mosbesimi kthehet në zemrim kur shohim që Perëndia aprovon ata që janë në besnik. Dhe fillim fare në vargjet 1 dhe 2 shikojmë një fillim premtues. Dhe pikërisht tek këto vargje ne shikojmë që Perëndia bekoi Adamin dhe Evën me 2 fëmijë. Në fillim thuhet lindi Kaini dhe pastaj lindi Kaini mirë thash dhe pastaj Abeli. Dhe Eva duket se është duke besuar që Perëndia po i jep një burr, pra një si Adami që kishte krijuar Perëndia, dhe duke besuar besoi që ai do të ishte burri që Perëndia e dha për të shtypur kokën djallit. Pra ajo po beson që Perëndia po përmbush Zanafillin 3:15 përmes këtij burri që Perëndia i dha Evës. Por do të shikojmë që në fakt nuk ishte Kaini, por ishte Abeli, që zënsohet më vonë nga Sethi që do të shikojmë herën tjetër. Por në vargun 2 shikojmë dhe Abeli u thotë u bë bariko pesh, ndërsa Kaini u bë punonjës i tokës. Vinë re që janë shumë të ndryshëm, por jo vetëm me punën e tyre, por shumë të ndryshëm në qasjen e tyre. Dhe çfarë shikojmë? Shikojmë në vargje 3 deri në 5, humbjen e mundësisë për Kainin. Kaini dhe Abeli thuhet që u rritën, pra ngjarjet u lëvizin shumë shpejt, dhe na çon pikërisht në kohën kur ata janë rritur dhe shkojnë në adhurim tek Perëndia me flijimet e tyre, me ofertat e tyre. Adami duhet i kishte udhëzuar fëmijët e tyre, pra edhe Kainin edhe Abeli ka rritur në një mënyrë të njëjtë, pra i ka udhëzuar që ata mund t'i afroheshin Perëndisë përmes flijimit zëvendësues shlyes për mëkatet e tyre, për të pajtuar dhe për të kthyer te Perëndia dhe për të njohur atë dhe për të shijuar bekimet e tij. Dhe çfarë shikojmë në vargun 4, thuhet që Kaini bëri një ofertë frutash të tokës Zotit, por Abeli ofroi edhe ai të paralindurit e kopesë të tij dhe u mbyrën e tyre. Shikojmë se çfarë ofrojnë ata. Në vargun 5 ne mësojmë përgjigjen e Zotit ndaj ofertave të tyre. Dhe shikoni, thuhet që dhe Zoti thotë të çmoj Abelin dhe dhuratën e tij, por nuk çmoi Kainin dhe ofertën e tij. Ju ftoj që të mani Biblën të hapur tek Zanafilla, ju gjithë keni nga një Bibël anash, diku kapni një Bibël dhe hapeni te Zanafilla 4 dhe më ndiqni ndërkohë që unë ju referohem vargjeve të ndryshme, është një mënyrë e mirë për të përqendruar tek fjala e Perëndisë. Dhe vargun 5 pra mësojmë përgjigjen e Perëndisë. Pra, Perëndia thotë u kënaq me Abelin dhe ofertën e tij, por thotë që nuk e pa me favor as Kainin, thotë dhe as ofertën e tij. Pse? E kemi parë tashmë që Abeli ofroi më të mirën Zotit me besim për të kënaqur Perëndin, por shikojmë që arsyeja pse Kaini ofron Perëndisë nuk është e njëjta, nuk ofrohet me besim. Një varg i rëndësishëm jam ndihmon për të kuptuar më mirë këtë është Hebrejve 11:4, ku thuhet për Abelin që me anë të besimit Abeli ofroi Perëndisë flijim më të mirë nga ai Kainit, me anë të tij, pra me anë të besimit, mori dëshmimin se ishte i drejtë, sepse Perëndia dha dëshminë se e pranoi ofertat e tij, dhe me anë të tij, ndonse vdiq, ai po flet ende. Pra vini re, Abeli me anë të besimit mori dëshminë nga Zoti që ai ishte një njeri i drejtë. Po pse Abeli ishte një njeri i drejtë? Abeli nuk ishte i drejtë sepse ishte një njeri i mirë, edhe pa mëkat, edhe ishte një njeri i bindur. Adami ishte hetuar me Perëndin përmes besimit në ofertën e flijimit që Perëndia kishte udhëzuar, në të njëjtën mënyrë Abeli në bindje ndaj Perëndisë ofron flijimin edhe ndyrën më të mirësi, mënyrat që Perëndia kishte treguar atyre për të kthyer përsëri te Perëndia. Pra Abeli shpalli që ishte i drejtë me anë të besimit përmes ofertës që ai ofroi. Abeli ishte i drejtë sepse ai pranoi që përpara Perëndisë së shenjtë ai ishte mëkatar, që ai nuk mund të pajtojë me Perëndin në veten e tij, por besoi fjalës së Zotit dhe vendosi besimin pikërisht te ky flijim zëvendësues i përkohshëm, duke besuar që Perëndia në fund fare do të kryente një shlyerje përfundimtare të mëkatit të tij, dhe kjo ju numërua atij për drejtësi. Pra besoi tek Perëndia për shlyerjen e mëkatit të tij. Tani, vim te Kaini. Ju lutem, dëgjoni pak mendje, sepse pyetja më e madhe shpesh e besimtarëve dinë cila është? Si u shpëtuan njerëzit në dhjetën e vjetër? Apo jo?
Pyetja më e vazhdueshme që pyesin besimtarët, si u shpëtuan njerëzit përpara se të vinte Krishti? Ata shikonin drejt kryqit, ne kthehemi mbrapsht te kryqi. Ata po shikonin që Perëndia do të shlynte mëkatet e tyre në kryq, ne shikojmë mbrapa, Krishti ka shlyer mëkatet tona në kryq. Të dy jemi shpëtuar në një mënyrë. Ata shikonin para, ne shikojmë mbrapsht. Me anë të besimit tek Perëndia. Dakor? Por shikojmë pak Kainin. Nga ana tjetër Kaini refuzoi të pranonte gjendjen e tij të rënë mëkatare dhe të vinte me besim tek Perëndia për shkryerjen e mëkatit. Le të përpiqemi të ndjekim pak rrjedhën e mendimeve. Ai refuzoi të besonte Perëndisë dhe të binte Perëndisë për shpëtimin e tij. Perëndia nuk e pranoi ofertën e Kainit, jo se kishte diçka që nuk shkonte, por Kaini nuk u afrua tek Perëndia me anë të besimit. Ndryshimi ishte thjesht qëndrimi i zemrës së tyre. Kaini erdhi te Perëndia sipas mënyrës së tij, por Abeli erdhi me te Perëndia në bindje ndaj fjalës së tij dhe ofroi atë çfarë kishte kërkuar Perëndia, dhe Perëndia quajti atë të drejtë. Dhe Kaini duket se ju afrua Perëndisë. Dini për çfarë ju afrua Kaini? Edhe Kaini ju afrua Perëndisë. Por si mendoni për çfarë? Për tregti. Për tregti. Edhe njerëzit sot në ditët e sotme mendojnë të bëjnë tregti me Perëndinë. Disi mendojnë shumë pjesa më e madhe e njerëzve që besojnë që ekziston Perëndia, ato mendojnë që po i bëjnë një favor Perëndisë, që unë Perëndi besoj që ti ekziston. Kështu që ti do të ma kthesh në deri mua. Ti do të më shikosh me sy të mirë. Ti do të më pranosh mua. Pra njerëzit besojnë që po i bëjnë një favor Perëndisë së universit që i ka krijuar dhe që i mban gjallë, që besojnë që ai ekziston. Ky është besimi i tyre. Dhe ky ishte besimi i Kainit. Kaini po bënte tregti me Perëndinë. Edhe çfarë po thoshte Kaini? Me pak fjalë po thoshte Perëndi. Perëndi un po ta sjell këtë ofertën ty. Ti jep mua atë çfarë më dua. Kaini nuk ju afrua Perëndisë me besim dhe bindje, por thjesht për të marrë nga Perëndia çfarë ai donte. Ai nuk ishte interesuar për Perëndinë, as për të pajtuar me Perëndinë, as për një marrëdhënie personale me Perëndinë, as për ta njohur Perëndinë. Ai nuk ishte interes fare se çfarë thoshte Perëndia, as kush ishte Perëndia, as për t'u bindur Perëndisë, dhe as një gjë nga këto. Vetëm një gjë që ne shikojmë është nga qëndrimi më poshtë i Kainit, nga qëndrimi i tij, Perëndia këshillon që ai të pendohet, refuzon. Vazhdon pra në mënyrë vazhdueshme, Kaini e refuzon këshillën, fjalën e Perëndisë, nuk i bindet Perëndisë. Adami mbani mend që duhet të ketë udhëzuar Kainin dhe Abelin që nëse ata i binden Perëndisë, pra i afrohen Perëndisë në mënyrën e tij, Perëndia do t'i bekonte. Në rastin e Kainit, Perëndia do të bekonte punën e tij si punues i tokës. Kaini duket që thjesht pranon të bindet Perëndisë nga ana sipërfaqësore. Thjesht vendos të sjellë një ofertë Perëndisë. Perëndia do një ofertë, po ta sjell. Po e çdush me të. Por vetëm për të marrë çfarë ai donte. Kaini pra ishte interesuar për bekimet e Perëndisë. Kaini ishte interesuar çfarë kishte Perëndia për t'i dhënë atij, por nuk kishte asnjë lloj interesi për njohjen, adhurimin, për bindjen dhe për t'i shërbyer vetë Perëndisë. Kaini ishte një prototip i njerëzve të ditëve të sotme, që mendojnë që po i bëjnë një favor Perëndisë që vinë në Kishë, që besojnë që Perëndia ekziston, që besojnë që bëjnë një favor Perëndisë që lexojnë Biblën apo lutën dhe Perëndia do t'u kthej favorin, do t'u kthej nderin. Kaini është prototip pikërisht i këtyre njerëzve që nuk e lavdërojnë dhe nuk e falenderojnë Perëndinë si Perëndisë që ai e meriton dhe për cilën ai na ka krijuar neve. Ata kanë vetëm interes të marrin çfarë ata duan nga Zoti dhe bëjnë thjesht gjërat e jashtme sipërfaqësore të besimit për të dukur që janë besimtar, por ata nuk besojnë tek Zoti dhe as te fjala e tij, sepse nuk duan t'ia dinë parë për fjalën e tij. Tani vinte dhjata e re. Dhjata e re te libri i Judës na ndihmon. Juda ka vetëm një kapitull, edhe Juda 1, vargu 11 flet për njerëzit që kishin marrë rrugën e Kainit. Edhe njerëz që janë prototip i njerëzve fetar të botës. Cila është rruga e Kainit? Le të shkojmë pak ta zbulojmë tek Juda 1, mund të themi Juda, sepse si doni të thoni, Juda vetëm një kapitull ka. Me qëra fjala, ku është Juda? Juda është libri i parafundit i Iliatës së Re. Edhe le të lexojmë si fillim vargjet 3 deri në 4.
Shikoni çfarë thotë te Juda 3-4. Të dashur, pasi vë çdo kujdes që shkruaj për shpëtimin e përbashkët, pata nevojë të shkruaj juve e t'ju bëj thirrje të luftoni për besimin që u që transmetuar shenjtorëve një herë e përgjithmonë. Shikoni vargun 4. Sepse thot shehurazi disa njerëz që ishin shënuar që moti për këtë dënim, të pabes që e kthejnë hirin e Perëndisë tonë në shturje dhe mohojnë të vetmin zotëri Perëndi dhe Zotin ton Jezu Krisht. Dhe çfarë po thot Juda? Në kishën tuaj thot kanë hyrë disa njerëz shehurazi, hiqen thot si besimtar, hiqen sikur adhurojnë Perëndin, janë interesuar për Perëndin, por thot janë thjesht njerëz që çfarë bëjnë? Që jetojnë në shturje dhe mohojnë të vetmin Zot. Por shikoni vargun 5. Por dua t'ju kujtoj ndonse tashmi i dini të gjitha këto se Zoti pasi e shpëtoi popullin e tij nga vendi i Egjiptit, pastaj thot i shkatroi ata që nuk besuan. Pra çfarë ka ata që kanë hyrë në kishë dhe që hiqen se nuk besojnë? Dhe ai u kujton se çfarë ndodhi me izraelitët që nuk besuan, u shkatruan. Dhe pastaj në vargjet 6-7 e referohet përsëri, ju kujton çfarë ndodhi me engjëjt që lanë gjendjen e tyre, pastaj kujton se çfarë ndodhi me Sodomën dhe Gomorën që refuzuan të besojnë te Perëndia dhe binden fjalës së tij, dhe pastaj shikoni në vargun 8. Shikoni pak vargun 8 dhe 9. Gjithashtu edhe këta, pra cilët janë këta? Këta thotë që kanë hyrë shehurazi në kishë, thotë, që hiqen sikur besojnë, duke parë ëndra nga një anë e ndotin mishin, thot nga ana tjetër përbuzin pushtetin dhe blasfemojnë dinjitin. Ka njerëz thot që nuk pyesin para asnjë lloji autoriteti. Pastaj ju kujton atyre Mikaelin, por shikoni vargun 10, por këta shajnë të gjitha gjërat që nuk i dinë, edhe për të gjithë gjërat që njohin prej natyre, si shtaz pa arsye, në këto gjëra prishin vetet. Pastaj vargu 11, na kujton edhe, mirë ata thot, kush ata? Ata që kanë hyrë shehurazi në kishë, që hiqen si besimtar, që bëjnë gjërat e jashtme që bën çdo besimtar, thot mirë ata thot, sepse kanë marrë rrugën e kujt? Rrugën e Kainit. Dhe u dhan pas kujt? Pas mashtrimit të Balamit për fitim dhe u shkatruan në kundërshtimin e Koreut. Pra çfarë interesi kanë këta, fitimin e tyre? Ata janë thot në kishë vetëm për çfarë do interesi që ato kanë. I njëjtë thot është rruga e Kainit. Pra çfarë po na tregon për Kainin? Cila është rruga e Kainit? Kaini nuk kishte interes as të adhuronte Perëndin, as të kthehej tek Perëndia asnjë gjë. Kaini kishte vetëm interes fitimin e vet, ato çfarë ai donte. Kaini nuk ishte interesuar për të njohur Perëndin. Ai nuk kishte madje as interes për vëllain e tij, siç e shikojmë më vonë. Por si vepron Kaini me qira fjala? Shikojmë në mosbesimin e tij, ai përgjigjet me zemrim. Shikoni vargun 5 përsëri. Dhe kështu Kaini u pezmatua shumë dhe fytyra e tij mori një pamje thot të dëshpëruar. Çfarë ndodhi? Kainit fjalë për fjalë, siç themi në shqip, i kutruri që Perëndia pranoi Abelin dhe ofertën e tij dhe nuk pranoi atë dhe ofertën e tij. Pse? Ai nuk mori çfarë ai donte. Ai u bë xheloz dhe u rreu vllain e tij që Perëndia e kishte bekuar. Zemra e tij në mosbesim me çfarë ishte mbushur? Ishte mbushur me zemrim, me inat, xhelozi, hidhërim, të cilat në fakt e shikojmë që e çojnë Kainin në çfarë? Në depresion. Fokusi vazhdimisht te vetja është arsyeja kryesore e depresionit. Kaini nuk po merrte çfarë ai donte. Nuk po shkonin gjërat siç ai donte. Prandaj Kaini thot u zëmrua edhe u dëshpërua. Kaini mbushur me krenari dhe vedrejtësi, ai refuzon madje të pendohet, refuzon për ulje dhe shkoi te Perëndia, o Perëndi, çfarë ka që nuk shkon me ofertën time? A ka diçka që mund të ndryshoj, që mund të përmesoj, domethënë që duhet bëj që të pranohem? Por e vetmja gjë që ai bën, ai refuzon të gjojë Perëndin, nuk do t'ia di për Perëndin,
megjithëse ai kishte marrë të njëjtat udhëzime nga prindrit e tij, kishte rritur në të njëjtën mënyrë Adami dhe Eva, megjithatë ai refuzon si prindrit, refuzon vllain e tij dhe mbi gjitha refuzon Perëndin. Ai bie në depresion dhe thashë që depresioni i ka rënë tek krenaria dhe tek egoizmi. Kaini nuk mori edhe një herë çfarë ai donte, prandaj u zemërua dhe prandaj thot u bezmatua. Ai kishte rënë fytyra, pse? Sepse nuk po merrte ato çfarë ai donte. Tani vim tek vargje 6 deri në 8 dhe Perëndia paralajmëron Kainin. E këshillon Kainin dhe përsëri Kaini në mosbesimin e tij refuzon ta dëgjojë Perëndin, këshillën e Perëndisë, vepron në kundërshtim me fjalën e Perëndisë, me gjaktësi dhe në mëkat të paramenduar ai vret vllain e tij. Pra mendon, problemi themelor i Kainit, cili është? Mosbesimi te fjala e Perëndisë, dhe mosbindja ndaj Perëndisë. Dhe shikoni se çfarë ndodh. Mosbesimi shpërfill, pra përshikojmë karakteristikën e dytë, paralajmërimet për mëkatin. Bani mend që Kaini ju afrua Perëndisë për të marrë çfarë ai donte. Perëndia tregohet i durueshëm edhe mëshirshëm dhe në hirin e tij Perëndia e thret Kainin, një lloj siç thirrri Adamin edhe Evën. Dhe e paralajmëron Kainin. Kain, çfarë ke? E paralajmëron për rrezikun në cilën ai ndodhet. Edhe ai Perëndia këshillon si fëmijën e tij. Si prind i fëmijë, çfarë ke? Pse i jep i zemëruar, pse i dëshpëruar? Pra Perëndia po i kërkon Kainit të shqyrtoj veten e tij, të mendojë çfarë i ka kërkuar Perëndia, çfarë duhet bëj. Por Perëndia i thotë, nëse bën mirë, a nuk do të pranohesh? Dhe fjalë për fjalë do thotë, nëse bën atë që është e drejtë, do ndryshoj pamja jote. Por nëse nuk bën atë që është e drejtë, mëkati është e porta dhe dëshira e tij është kundra teje, por ti mund ta poshtësh atë. Duhet ta poshtësh atë. Pra Perëndia tregon dëmshurinë ndaj tij. I flet me shumë butësi Kainit, i flet shumë qartë Kainit. Bëj gjën e dur, atë që ti e di fare mirë se çfarë duhet bësh, se ta kanë treguar përmes ose drejt për drejt ose përmes Adamit dhe Evës, dhe do të shpëtohesh nga kjo gjendje. Bëj gjën e duhur dhe do të ndihesh si duhet, do të largohet dëshpërimi. Perëndia nga natyra e tij është shpëtimtare dhe Perëndia po i thotë Kainit, bëj gjën e duhur në zemrën tënde përpara meje. Pendohu, pranoje vetëdrejtësinë tënde, pranoje hipokrizinë tënde. Pranoje që nuk e dalluar mëkatin tënd, që nevojën për flijim, për shlyerje, dhe pastaj shko bëj gjën e dur, pastaj dëshpërimi dhe zemërimi do të largohen sepse unë do të fal. Pra Perëndia është aq i mëshirshëm, aq i hirshëm, aq i dashur, që Perëndia është që na ofron, që ofron mëkatarëve gëzimin e faljes. Fytyra jote thot Kain do të ndryshojë. Pra kur ne pranojmë mëkatin tonë përpara Perëndisë dhe përjetojmë faljen e tij, kjo na çliron nga mëkati, kjo na çliron nga frutet e mëkatit. Nga efektet vdekjepruese të mëkatit në shpirtin e njeriu dhe jetën tonë. Falja e Perëndisë është çfarë njerëzit kanë nevojë. Është falja e Perëndisë që njerëzit sjell gëzimin në shpirtin e tyre. Mos falja me çfarë i mbush njerëzit? I mbush me inat, me zemërim, i mbush me hidhrim, edhe pastaj në urrëtie dhe pastaj në vrasje. Perëndia po i ofronte Kainit falje. Madje Perëndia po i ofronte faljen që do të vinte përmes Jezu Krishtit. Kain, unë do të fal të gjitha mëkatet tua, mjafton të besosh tek mua. Të pendoj dhe të ofronte flijimin e besimit tek Perëndia në shlyerjen e mëkateve. Mëkati në këtë varg është personifikuar fakt si një kafshë thotë që është e porta, thotë që do të vi, thotë të marr, të përpi, thotë, por ti thotë nuk duhet ta dëgjosh, duhet ta mposhtësh atë thotë. I thot Kain, mos e lër mëkatin të zotëroj, sepse pasojat do të jenë shumë më të mëdha se çfarë ti mendon. Mëkati është dera, por në fakt mëkati është brenda ti, është si jo bisha brenda ti që në fakt është si një cikël i brendshëm brenda nesh që ne tundohemi dhe fut në atë spiralen derisa na çon mëkat, siç thuhet tek Jakobi 1:14-15 që thuhet që në fund fare ne tundohemi sipas dëshirave tona dhe në fund fare mëkati thot pjell, mëkati ngjizet, mëkati lind, mëkati sjell vdekje. Dhe në këtë mënyrë shikojmë të spiralen në cilën futet Kaini. Pasojat e vazhdimit të Kainit në mosbesim dhe mosbindjen ndaj fjalës së Perëndisë do të ishin tani
mas nuk do bindu, ishin shumë të mëdha se sa çfarë ishte tani. Kaini po qëndronte siç tha dikush te porta e ferrit. Kaini nuk po dëgjonte Perëndin. Pra mosbesimi te Perëndia është nuk dëgjojmë fjalën e tij, nuk i bindemi fjalës së tij. Zemra e tij në fakt ishte ngurtësuar në kokforcinë e tij monumentale. Ai fillon, si thuash, zbritjen drejt gropës. Dhe Kaini në krajnërinë e tij nuk u përpul përpara Perëndisë. Dhe te para Pjetrit 5:8 thuhet që djalli është si një luan vrumbullues, që kur ne nuk jemi duke u bindur Perëndisë, është ai që do të na përpi. Edhe në fakt ai u përpi nga djalli, siç thuhet te para Pjetrit 5:8. Kaini refuzon të besojë Perëndisë dhe veproi sipas fjalës së tij. Çfarë ndodh? Kur refuzojmë të besojmë dhe dëgjojmë fjalën e Zotit, pasojat janë katastrofike. Shikoni vargun 8. Mësojmë mos bindjen gjakftot. Vrasjen e gjakftot të vllajt të tij. Dhe Kaini foli me të vllain Abelin, kur u gjende në fushë, Kaini u ngrit kundër vllajt të tij Abelit dhe e vrau. Pra vini re. Mëkati çfarë ka bërë Kainit? E ka ngurtësuar, e ka verbuar, nuk ka më as dashuri, as një lloj interesi për vllain e tij, refuzon të pendohet. Ai shkon ose gjen vllain në fushë ose merr vllain në fushë dhe e vret atje. Edhe besoj nga konteksti duket që e vret dhe mbulon me dhe, e fut në tokë vllain e tij. Dhe bënte sikur nuk ka ndodhur asgjë, sikur s'ka bërë asgjë. Në fakt 7 herë përmendet në tekst që Abeli ishte vllai i Kainit, me qëra fjala. 7 herë përmendet. Kaini këvret. Shikoj çfarë ka ndodhur në mëkatin. Mëkati na ndan nga Perëndia dhe na ndan nga njëri tjetri. Kaini vret vllain e tij. Fjalë për fjalë, mbase mund të ishte edhe binjaku i tij. Mëkati shtrihet në shoqëri. Mëkati solli pra këtë edhe në familje, shkatroi familjen, shkatron shoqërinë. Mëkati fillon të jap frutet e ndarjes me Perëndin. Dhe çfarë shikojmë? Zemrim, gurtësim, inat, hidhrim, urrëtie, vrasje, ndarje, indiferencë brenda familjes. Dhe te para Gjonit 3:11 e pa nga herë kaluar, Kaini thuhet i cili ishte nga i ligu dhe vrau vllain e vet. Dhe për çfarë arsye vrau atë thot? A pati nga arsye? Jo, sepse veprat e tij ishin të liga dhe ato të vllait ishin të drejta. Pra kur Kaini refuzon të dëgjojë Perëndin, refuzon të dëgjojë çfarë thot Perëndia për mëkatin e tij në mënyrë të veçantë, dhe ai insiston në mëkatin e tij, vazhdon në rrugën e tij, nuk pendohet, ai bëhet pre djallit dhe bëhet vrasës, një lloj si djalli vet. Fjala e Perëndisë ra si thuash në tokë të fortë. Si thua, keni parasysh shëmbulltyrën e farës që bie në toka të ndryshme? Dhe fara ra në ura, thot Jezusi. Fara që bie në tokë që është ngurtësuar, kush vjen e merr? Djalli. Zogjt është fillim, por Jezusi interpreton më poshtë që kush është? Është djalli. Kur fjala e Perëndisë nuk zë vend në zemrat tona, djalli vjen me ta merr. Le pa gjë. Kaini u bë si thush fara e djallit, e gjarprit, në luftë kundër farës së gruas. Dhe kjo është lufta, betejë vazhdueshme deri në ardhin e Zotit tonë Jezusi Krisht. Kaini duke refuzuar të pendojë dhe dëgjonte Zotin, ai mori rrugën e djallit. Por çfarë arsye vrau edhe një herë Abelin? Te Hebrejve 11:4 thuhet që Abeli ishte i drejtë, nuk i bëri asgjë Kainit. Madje Jezusi e quan profet tek Luka 11:50-51. Kaini nuk kishte asnjë arsye, por e vrau me duart e tij gjakosura nga urrëtia për Perëndin. Kaini e urreu Abelin sepse Kaini urrente fjalë për fjalë Perëndin. Unë do ta vras atë që ti bekon. Vrasja është një akt urrëtie ndaj Perëndisë, sepse Perëndia pranon dikë tjetër që na ofendon neve, ose që na shqetëson neve, që na hap neve probleme, ose Zoti ka treguar favor më të madh ndaj dikë tjetër dhe ka dhënë dhunti dhe nderime, që nuk kemi ato gjëra që ato kanë, dhe ne jemi xhelozë dhe ziliqar për ato që ato kanë, dhe ne nuk arrim ato çfarë ne duam të arrijmë, dhe të tjerët arrin ato gjëra që ato duan të arrijnë,
Edhe faktikisht ne bëjmë pikërisht të ngrihen kumë Zot. Jam në kaluar në dëgjuam një histori të një burri që vrau gruan e tij me 3 fëmijë. Dhe pse e bëre? E dini pse tha e bëra? E bëra tha sepse do të më merrte fëmijët, nuk e di çka tillë. E bëri në fakt sepse nuk mori atë çfarë ai donte. Në zemërimin e tij vrau gruan e tij dhe e la të mbyllur një banjë gjepostër. E gjetën 3 fëmijë të nashur. Por që të mos shkojmë shumë larg, le të tregoj një histori tjetër. Timothy Keller, në librin e tij Perëndia Plankprishës, tregon historinë e salierit të ri nga drama e Amadeus. Dëgjoni pak një histori mjaft interesante. Ajo është një tablo mjaft e përkryer e gjendjes së mirueshme të natyrës tonë njerëzore, të racës njerëzore. Në qendër të dramës janë 2 muzikantë, Salieri dhe Mozarti i madh. Salieri kërkon të bëhet një kompozitor i famshëm dhe ai bën një ujdim me Perëndin. Edhe është mjaft interesante mënyra se si Salieri lutet Perëndisë përpara se të shfaqet Amadeus, përpara se të shfaqet i dashur i Perëndisë. Përpara se të shfaqet Mozarti. Përpara se të shfaqet Mozarti, shikoni se si në çfarë lëvdatash që flet Salieri për Perëndin. Dëgjoni pak mendje. Dhe ai thotë kështu. Do të ofroj, thot, në fshetësi, lutjen, thot, më krenuese që ndonjë djalë mund të mendoj, thot. Zot, më lër të ngre në qiell lavdin tënde përmes muzikës, thot, dhe unë do të ngrihem në qiell, thot vet. I dashur Perëndi, thot, më bëj të famshëm përmes botës. Më bëj të pavdekshëm. Pas vdekjes, le të flasin njerëzit për emrin tim për gjithmonë me dashuri për atë që kam shkruar. Si shkëmbim, thot, dua një gjë të vogël prej teje, thot, nuk dua shumë. Një gjë të vogël, thot. Betohem, thot, se do të jem njëri i pastër, do të punoj fort, do të jem tepër i përulur çdo orë të jetës time dhe do të ndihmoj njerëzit e tjerë me gjithçka mundem. Amen, thot, dhe amen. Pra, nëse do të më japish të gjitha këto gjëra, thot, unë do të jetoj si një njeri i shenjtë. Salieri fillon pikërisht këtë lloj jete nën betimin që ka bërë Perëndisë. Ai fillon të rri larg grave, punon fort me muzikën, ju jep njerëzve madje falas të rinjve muzikë dhe lodhet fort për ndihmuar madje edhe të varfrit. Karriera e tij po shkon mirë dhe ai beson që Perëndia po e plotson ujdin që kishin bërë, tregtin që kishin bërë me njerëzit. Pastaj, krejt papritur, shfaqet Amadeusi, Wolfgang Amadeus, Mozarti, me mëdhuntinë e tij muzikale shumë më të mira se sa Salieri. Dhe sigurisht që Perëndia i kishte dhënë atij shumë më shumë se sa Salierit. Edhe Amadeus është emri i dytë i Mozartit, do thotë i dashur nga Perëndia, edhe Salieri thotë, megjithatë, thotë, ai është një vulgar, një llastuar, thotë. Perëndia që kishte qenë aq dorëshuar me Mozartin, që kishte dhënë aq shumë Mozartit, për sa i përket talentit, kjo sjell faktikisht një krizë besimi tek Salieri. Edhe Salieri tani mbas shfaqjes Amadeusit, edhe ai thotë kështu, e pa përfitueshme, thotë. Ja ku jam unë, thotë, që rrobtohem, thotë, ja mohoj vetes time të gjitha dëshirat e mira natyrore për të merituar dhuntin e Perëndisë, dhe ja ku është Mozarti, thotë, që po i dhon të gjithë dëshirat e tij në çdo drejtim. Madje, thotë, është dhe i fejuar, dhe shkon me shumë gra të tjera, thotë, dhe ti as nuk i thua asnjë gjë atij. Ja ku jam unë, thotë, që unë rri larg grave, bëj gjithë këto gjëra, thotë, ndihmoj të varfrit, bëj gjithë këto gjëra, dhe sikur ma ke shpërbluar mua, dhe sikur se ke shpërbluar atij. Në fund Salieri i thotë Perëndisë, nga tani e mbrapa jemi armiq. Nga tani e mbrapa jemi armiq. Ti dhe unë. Dhe prandaj ja fillon punës. Për çfarë fillon punës Salieri? Shkatruar Mozartin. Është për të ardhur keq. Salieri fillon të zhytet në hidhrim, në urrëtie, në dëshpërim. Dhe ky është fundi i Salierit.
Ky është fundi I Kainit. Përpjekjet e zellshme të Salierit për të qenë I pastër, për të qenë bamirës, në fund fare zbulohen qartë që nuk janë për Perëndin, nuk janë për interes të tij. Perëndia dhe të varfrit çfarë janë? Janë instrumente të dobishme për të. Ai tha vetës që do të sakrifikonte kohën e tij dhe paratë e tij për të varfrit e për Perëndin, por në fakt nuk po I bënte asnjë gjë, as për Perëndin dhe as për këtë varfrit. Të gjitha gjërat po I bënte për veten e tij. Kjo është feja e botës. Ai po bënte gjithçka për veten e tij për të bërë famshëm me të ardhme dhe të respektoj. Njerëzit fetarë të njëjtën gjë bëjnë. Njerëzit fetarë ndihmojnë të varfrit, tregojnë të mirë me të tjerët, bëjnë gjëra të mira për të tjerët për kë. Nuk I bën as për të varfrit, as për të mirën e tyre, as për gjë, por që thjesht që Perëndia t'u fal mëkatet atyre. Çka interes as për Perëndin dhe as për njerëzit për të ndihmuar. Salieri thot, më pëlqeu vetja thot derisa u shfaq Mozarti. Në momentin që kuptoi që shërbimi I tij ndaj Perëndisë të varfër nuk po I jepte më lavdin që kishte dashur aq fort, zemra e tij u bë çfarë? Vrasësi. Megjithatë, Wolfgang Amadeus Mozart nuk ishte njëri fetar dhe Salieri nga ana tjetër ishte shumë më larg Perëndisë se sa Mozarti ose mos themi ishin njësoj. Pikërisht e njëjta gjë ndodhi edhe një herë me Kainin dhe Abelin. E njëjta gjë është me njerëzit fetar të ditës së sotme. Problemi I Kainit është çështja e adhurimit. Ai udhëronte çfarë ai donte dhe jo Zotin, dhe kjo çoi atë në zemrim, në inat, hidhërim, urrëtie, vrasje. Shikoni, në fakt, Jakobi 4:1-10. Zemrimi është çështje adhurimit. Pastaj ne shikojmë karakteristikën e tretë të mosbesimit. Mosbesimi nuk pranon përgjegjësinë për mëkatin. Shikoni se çfarë ndodh më tutje. Perëndia përsëri vjen te Kaini me qëllim që mbase Kaini do të dëgjojë, do të rrëfej mëkatin e tij, do të pranojë disi fajin e tij, do të pranojë disi turpin e tij. Por çfarë ndodh? Atëherë Zoti I tha Kainit: "Ku është vllai yt Abel?" Ai u përgjigj: "Nuk e di", tha. "Mos jam unë rojtari I vllait tim", tha. Përgjigjja e Kainit na zbulon shumë për natyrën e tij. Ai hiqet sikur nuk din asgjë, sikur nuk ka asnjë dieni madje se çfarë ka ndodhur me Abelin, me vrasjen e Abelit, dhe nuk pranon madje as përgjegjësi për vllain e tij dhe thotë: "Nuk e di, mos jam unë rojtari I vllait tim". Kaini është ngurtësuar akoma më shumë në mëkat. Mëkati ngurtëson dhe madje edhe verbon. Ai është bërë I pandjeshëm në mëkatin e tij. Ai jo vetëm që nuk pyet për Perëndin, por nuk pyet as për vllain e tij, nuk pyet as për baban dhe nënën e tij, që besoj që zemra e Adamit dhe të Evës është coptuar nga mëkati I Kainit. Ai nuk ka as keqardhje për mëkatin, as nuk e pranon mëkatin, gënjen, nuk e pranon përgjegjësinë për vllain e tij. Shikoni spiralen e mëkatit. Refuzimi I mëkatit para Perëndisë çfarë sjell? Sjell zemërimin, urrëtien, vrasjen, ngurtësimin, gënjeshtrën, evaziv, nuk dëgjoj, indiferent. Pra shikoni nga ana tjetër pastaj durimin dhe mëshirën e Perëndisë me Kainin dhe me mëkatarët. Perëndia përsëri kërkon Kainin ta pranojë mëkatin e tij. Dhe të pendohet dhe të bëjë gjën e dur përsëri dhe duhet të kthehet tek Perëndia dhe Perëndia prapë përsëri ofron falje Kainit. Gjëra fjala. Por Kaini vazhdon përsëri në rrugën e mosbesimit dhe mosbindjes ndaj Perëndisë. Si shtu te Parë Gjonit 4:8-10 që ai refuzon mëkatin, refuzon që është mëkatar dhe nga një çast çfarë shikojmë? Ne shikojmë që ai është I verbuar tërësisht dhe ngurtësuar nga mëkati I tij. Kaini gënjeu që nuk e dinte se ku ishte vllai I tij. Megjithëse ai ishte e kishte vrarë me duart e tij dhe e kishte mbuluar me dhe, por mohimi I përgjegjësisë së tij, që unë s'kam asnjë lloj përgjegjësie për vllain tim, kush do të thonë sekretari I vllait tim. Unë jam, çfarë po thua, Perëndi? Shikoni arrogancën e tij. Kaini I thot Abelit. Kaini I thot Zotit. Di çfarë I thot? I thot Abeli nuk është puna ime. Dhe ne kemi një shprehje në shqip që I ngjan shprehjes Kainit. E dini cila është kjo shprehje? Ka ide ndonjëherë? Secili për vete, Zoti për gjithë. Kjo është shprehje me qëra fjala vrasë. Kjo është çfarë tha Kaini. Kain tha, Abeli është puna jote, s'është përgjegjësia ime. Unë nuk mendoj për Abelin, unë mendoj vetëm për veten time.
Ti mendo për Abelin, Zanafilla. Edhe megjithatë, ai duhet të ishte përgjigjur, po e di ku është vllai im. Unë jam vrasës, kam vrarë vllain tim, po çfarë kam bërë? Ajo është përgjegjësia ime. Edhe me qëra fjala, nëse një komb, një familje, një kishë, do të mbijetoj, njerëzit duhet marrin përgjegjësi, jo vetëm për veten e tyre, por duhet marrin përgjegjësi për njëri tjetrin. Sigurisht përgjigjja ka Kainit pritej, dhe ajo ishte jo. Shikojmë pastaj tek shikojmë Mosbesimi proteston dënimin për mëkatet, vargjet 10 deri në 14. Shikojmë fillim fare gjykimin hyjnor të Perëndisë. Shikoni vargjet 10 deri në 11. Në vargun 9 Perëndia pyet Kainin. E kishte pyetur. Ku është vllai jot? Dhe vetë Perëndia përgjigjet në vargun 10. Zoti i tha: "Çfarë ke bërë? Zëri i gjakut të vllait tënd më vëngon nga toka." Një autor shkruan ja bukur. Tani Kaini mësoi diçka që nuk e kishte konsideruar. Trupi i Abelit megjithëse ishte mbuluar me dhe, nuk mundet të shihej sepse gjaku i vllait të tij i thriste Perëndisë. Kaini e kishte vrarë Abelin dhe e kishte mbuluar me dhe mendonte që askush nuk do ta dinte, nuk do ta shihte. Se kishte parë në fjalë tjera. Ai hiqet sikur nuk di asgjë. Askush nuk do ta di, askush nuk do ta di, por shikoj. Përsëri një autor shkruan: "Shpirti im, pra është duke folur për Perëndin, shpirti im në avujt e gjakut thret për hakmarrje, gjak për gjak, i detyruar unë thras, o tok, mos e mbuloj gjakun e Abelit." Pastaj duke cituar, njëti autor thotë mjaft mirë: "Sipas djatës së vjetër, gjaku dhe jeta i përkasin vetëm Perëndisë. Kudo që një njeri kryen vrasje, ai sulmon të drejtat e Perëndisë të zotërimit, të shkatrosh jetën shkon përtej sferës që i takon njeriu. Gjaku i derdhur nuk mund të fshihet, thret në zë të lartë ndaj qiellit dhe ankohet drejt për drejt Zotit të jetës. Perëndia nuk mund ta bëjë gjakun ujë. Çdo fjalë dhe çdo veprim që ne bëjmë kundra njerëzve të tjerë janë drejt për drejt kundra vetë Perëndisë dhe ne do të japim llogari për gjërat që nuk kemi bërë, që duhet i bënim dhe tjerëve, edhe gjërat që ne i kemi bërë, por që nuk duhet i bënim. Zoti jep gjykimin e tij mbi Kainin dhe Kaini nuk duket se përsëri ka keqardhje edhe as pendim. Perëndia thotë: "Ti je më i mallkuar se toka që hapi gojën për të marrë gjakun e vllait tënd nga dora jote. Kur të punosh tokën, ajo nuk do të jap më prodhimet e saj dhe ti do të jesh një endacak dhe një kanak mbi tokë." Mbani që Zanafilla 3:17 Perëndia mallkoi tokën, por tani ai mallkon drejt për drejt Kainin dhe kjo është herë e parë që Perëndia mallkon një njeri. Kaini do të dëbohej nga toka, thuhet. Toka pjellore mori pjesë, si thuash, bashkë me Kainin që thifi gjakun e pafajshëm të Abelit, dhe toka pjellore thotë që mori gjakun e vllait tënd, thotë, do të ketë vështirësi të madhe të prodhojë për Kainin, dhe Kaini me shumë vështirësi do të marrë nga toka ajo çfarë e donte fort, do të jetë mallkimi i tij. Mallkimi është akoma më i madh. Cili është mallkimi më i madh për Kainin që duket që nuk është problem? Të gjithë marrëdhëniet e tij me familjen e tij janë prishur. Ai ishte tani një njeri hedhur nga shoqëria. Kaini ishte një njeri që kishte ujitur tokën me gjakun e vllait të tij. Dhe Perëndia i thotë: "Ky gjak është duke thirrur nga toka në mënyrë të tillë që unë të dëboj përgjithmonë nga kjo tokë ty." Por të endur si një armik i tokës. Ai ishte ndarë nga Perëndia tashmë dhe nga bekimet e tij. Por shikojmë përsëri në vargjet 13 deri në 14 protestën e Kainit. Kaini jo vetëm që gënjen, mohon përgjithësi, nuk ka një keqardhje, nuk pendohet, por e dini çfarë, ai proteston për gjykimin e tij në vargjet 13 deri në 14. A nuk na ngjason shumë me neve? Nuk i vjen keq për vllain, as nuk vajton për vllain e tij, as për prindit madhi që i kishte mëkatuar ndaj edhe vetë Perëndisë, por çfarë? Ai vjen vetëm keq për veten e tij. Akoma Kaini, vetmja gjë që mendon është vetja e tij. Ai vetëm kishte frikë për jetën e tij se mos e vriste dikush. Edhe në fund fare shikojmë Mosbesimi vazhdon në mbrojtjen hyjnore të Perëndisë. Në vargjet 15 dhe 16 shikoni që Zoti përsëri tregon hirën e Kainit. Perëndia
dëgjon qarjen e Kainit dhe ndalon vrasjen e tij. Kushdo që do të vras Kainin thotë do dënohet shumë rreth, 7 herë. Në fjalë tjera, do dënohet plotësisht. Numri 7 simbolizon plotësi. Pastaj Perëndia vendos një shenjë që askush mos ta vriste Kainin. Nuk e dim çfarë ishte shenja, por një shenjë e qartë që gjithkusht ta dinte që nuk duhet të vriste Kainin. Pse Perëndia të tregohet i mëshirshëm me Kainin? Nuk e dim. Nuk e dim pse Perëndia nuk e dënoi Kainin me vdekje. Dim që Perëndia është mëshirshëm, tregoi mëshirë, mbase se akoma nuk ishte vendosur sistemi i drejtësisë. Ne shikojmë më vonë që Izraeli Perëndia i dha si ligj që kushdo që vriste dikë do të vritej, dënim me vdekje. Mbase ky dënim është dënim më i rëndë se sa dënimi me vdekje i Kainit. Megjithatë shikoni prap qëndrimin mahnitës të Hirit Perëndisë. Kaini u mallkua nga Perëndia, u nda nga Perëndia, megjithatë Perëndia e ruan atë që mos ta vrasë. Jeta e Kainit i përkiste vetëm Perëndisë. Ai ishte krijuar në shëmbulltyrën e Perëndisë dhe megjithatë kjo shëmbulltyrë e Perëndisë është shpërftuar te Kaini, prapse prap ai ishte i Perëndisë dhe kjo mëshirë e madhe e Perëndisë tregohet prap nga Perëndia ndaj vet Kainit. Edhe atëherë Kaini thotë u largua nga prania e Zotit dhe banoi në vendin e quajtur Nod në lindje të Edenit. Ktu gjem një hir aq manitës në momentet më të errta të Zanafillës. Vjen re që Zoti nuk e braktis fajtor si Kaini. Kur Kaini në arrogancën e tij solli ofertat e tij që ishte thjesht kështu sa për sy e faqe, Perëndia përsëri u tregoi favorshëm atë. Kaini zemërohet, Perëndia përsëri thotë, Kain pendohu. Në fakt, Perëndia i vjen te Kaini si një prind, duke bërë pyetje, pendohu. Perëndia nuk e la zbuluar Kainin ndaj Satanit, po e thriste në vazhdimisht në pendim. Perëndia nxiti Kainin të bënte ballë tundimit. Përsëri hir Perëndia, përsëri edhe pas vrasjes. Zoti e dëgjoi Kainin e papenduar. Në fund fare Perëndia vendosi një shenjë për ta mbrojtur Kainin, megjithëse Kaini nuk e meritonte. Prap hir manitës. Edhe dini se mund ta përmbledhim këtë mesazh sot, ndryshe nga çfarë kam bërë në fund fare. Ne si adhurues Perëndisë, qëllimi ynë gjithmonë duhet të jetë të kënaqim Perëndin. Në çdo gjë që bëjmë, në çdo gjë që themi, në çdo mënyrë si bëjmë punën, në mënyrë si trajtojmë njerëzit, në mënyrë si trajtojmë gruan, në mënyrë se si trajtojmë fëmijët, në çdo gjë duhet të jetë adhurim ndaj Perëndisë. Nga dashuria për të. Unë kam një djalë të vogël Kalvin. E dini çfarë? Kalvinit i pëlqen shumë që të bëj gjëra nga më të ndryshme me Lego. E dini çfarë thotë? Ndërton një zjarfikse, ndërton. Babi thotë të dua shumë, thotë. I kam bërë thotë vetëm për ty. I kam bërë për ty thotë. Të dua shumë thotë. Ky duhet të jetë në fakt qëndrimi ynë ndaj Perëndisë. Në fund të ditës, o Perëndi, unë bëra çdo gjë për lavdimin tënd. Bëra këtë punë për ty. Shërbeva ty këtu në punë. Shërbeva familjes time. Kujdese për komshiun. Çdo gjë, o Zot, të dua unë ty. Kjo është adhurim për ty. Kjo çdo gjë është në adhurim të teje. Për të pëlqyer ty, për të kënaqur ty. Perëndi. Ky duhet të jetë qëndrimi ynë i vazhdueshëm. Për këtë jemi krijuar, për këtë jemi shpëtuar. Perëndia është krijuesi ynë. Perëndia është Perëndia ynë, është i denjë për adhurimin tonë. Kaini është një shembull i gjallë i vepruarit së kundërt të kësaj. Në mënyrë që ne mos përfundojmë si Kaini, nuk duhet të ndjekim shembullin e spirales në cilën u fut Kaini. A u pendua Kaini? Nuk e dim. Nuk e dim çfarë ndodhi në fund fare me të mbase, jo. Djata e re nuk na duket, por nuk e dim. Megjithatë, në anën e të kryqit në cilën ne jetojmë, shkrimet na tregojnë që me ardhjen e Krishtit ne vim ku? Te Jezusi nëpërmjet beslidhjes së gjakut të ri, me beslidhjes së gjakut të ri, gjakut të Shpërkatit që flet më shumë se gjaku i Abelit. Gjaku i Abelit për çfarë flet? Flet për drejtësi. Gjaku i Jezu Krishtit çfarë thot? Lëse më vjen, dëgjoni pak më vëmendje. Ne e kemi kryzuar birin e Perëndisë në kryq mëkatet tona. Nëse nuk do të ishte për mëkatet tona, Jezu Krishti nuk do të ishte në kryq.
Por Perëndia çfarë thotë? Gjaku I birit tim është falja juaj, është Shtlirja për mëkatet tuaja. Përmes gjakut të birit të tij, Perëndia ofron falje, pendim për shlirjen e mëkateve tona. Kështu që ka shpresë të madhe në gjakun e Jezu Krishtit. Gjaku I Jezusit lan të gjitha mëkatet tona të fshehta, edhe mëkatet tona publike. Gjaku I Jezu Krishtit lan çdo lloj mëkati. Asnjë nuk është I paarritshëm nga gjaku I Jezu Krishtit. Jezusi nuk erdhi të shpëtonte njerëzit e mirë, nuk erdhi të thriste në pendim njerëzit e drejtë, por Jezu Krishti erdhi për të shpëtuar mëkatarin. Dhe çdo lloj mëkatari, sa doj madh që mund të jetë mëkati I mëkatarit, sa doj rënd që mund të jetë mëkati, sa mëkate të shumta që mund të ketë bërë, nuk ka rëndësi shkalla e mëkatit, nuk ka lloj forme e mëkatit. Jezu Krishti me anë të gjakut të tij mund të shlyejë çdo mëkat dhe me anë të Krishtit ne mund të bëhemi të drejtë përpara Perëndisë. Prandaj ju ftoj këtë mëngjes të falenderojmë Perëndin për një shpëtim kaq të mrekullueshëm. Ta falenderojmë atë për rinjtjen tonë, për frymën e shenjtë që banon në ne, çfarë ai ka bërë, çfarë po bën dhe çfarë ai do të bëjë. Ju inkurajoj që të lexoni në fund fare të Efesianëve kapitulli 4 vargu 17 deri në 32. Apostulli Paul aty me Leonti, le të meditojmë këtë pasazh. Apostulli Paul po thotë, në dritën e asaj kush është Perëndia, çfarë ai ka bërë për ne në Krishtin. Si duhet jetojmë? Mos jetojmë më thotë si paganët që jetojnë në kocsinë e mendjes së tyre. Edhe thotë ndarë nga Perëndia në ngurtësim, në shturje, thotë edhe me pandjeshmëri në mëra. Por ne thotë nuk I kemi mësuar kështu Krishtin dhe na tregon në mënyrë praktike si duhet jetojmë si njerëz të Perëndisë. Kështu që inkurajoj ta shikoni sepse nuk kemi kohë. Le të shkojmë përpara Perëndisë lutje. Vallë dash qellorën e falenderojmë këtë ditë për fjalën tënde, falenderojmë për shpresën e madhe të mrekullueshme që ne kemi në birin tënd të dashur. Falenderoj Zot që gjaku I tij ka shlyer të gjitha mëkatet tona. Mëkatet të njohura dhe të panjohura. Dhe falenderoj Zot që përmes tij ti na ke bërë të drejtë, na ke bërë shenjtor, na ke bërë bijtë tu, na ke bërë trashëgimtarët e tu. Edhe o Zot na lutem na ndihmon neve që të ecim me besim dhe lindje ndaj fjalës tënde, për të bërë çdo gjë për të kënaqur ty Perëndi, për të lavdëruar emrin tënd. Edhe falenderoj Zot për gjithçka.